Dhe shumë miq, vëllezër dhe motra, selam aleikum, mirë se takohemi. Ja ku erdhi kjo mbrëmje që takohemi dhe diskutojmë përsëri për temat me të cilat shqetësohemi vazhdimisht dhe vazhdimisht kemi dilemat tona. Është kjo hapësira sotme për të dhënë disa përgjigje mirë modeste dhe për të përmirësuar disa prej, po themi, atyre pikpyetjeve ose dilemave tona. Në fakt sot do të flasim për një temë e cila duket si temë moraliste, do të flasim për korrektësinë. Të shumë janë ata që flasin se duhet të jemi korrekt, se shenjë emancipuese është të qenit korrekt, se korrektësia është shenjë e besimit e tjera tjera. Mirë, po shpesh ndodhemi përballë dy realiteteve të kundërta. Një botë dhe një qytetërim i cili korrektësinë ka thelb të gjithçkaje, korrektësinë e cila ka interes në njëri tjetrit, pra korrektësinë ndaj njëri tjetrit, e cila përkthehet pastaj në sukses në jetë dhe në përfitime materiale, dhe një mungesë korrektësie dhe një lloj, po themi, injorimi të mesazhit të Zotit, korrektësia ndaj Zotit. Ndërkohë kemi dhe një realitet tjetër ku njerëzit mundohen të jenë korrekt me Zotin e tyre, mirë po shpesh në marrëdhënie ndërnjerëzore kanë mangësi të mëdha. Dhe për të gjetur të mesmen e artë dhe si t'i arrijmë kësaj, do të jemi sot me Hoxhën nderuar me Kalaja. Hoxh, selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, mirë se gjetëm. Hoxh, dilema besoj ishte e qartë. Shpesh jemi korrekt në adhurime, mirë po kemi mangësi me njerëzit, po gjithashtu shohim dhe njerëz që janë shumë korrekt, shumë përpikt, mirë po themi në raport me atë kur thirret ezani apo kur vjen një muaj agjërimi, shpesh janë neglizhent. Këto dy tipa si ti Faktikisht, domethënë, feja e Zotit i ka parashikuar këto lloj situatash, për këtë arsye raportet Zoti i Madh me njerëzit ka kërkuar që të jenë raporte të ngritura mbi korrektësinë, që do të thotë nëse do të shohim se çfarë ka kërkuar Zoti për nesh, në fund fare dalim një përfundim, ka kërkuar që të jemi korrekt me të. Se temi ka një listë që quhet listimi i halallit ose listimi i haramit, listimi i urdhëresave, listimi i ndalesave. Dhe çfarë kërkohet për njeriu faktikisht? Kërkohet që të jetë korrekt, domethënë të jetë i kujdesshëm. Ti përmbahet këtyre porosive dhe këtyre këshillave që ka thënë Zoti i Madh. Ndërsa në raport me njerëzit është e njëjta gjë, domethënë sepse shumë prej nesh mendojnë se raportet me njerëzit janë diçka tjetër, ndryshe nga raportet me Zotin. Por faktikisht funksionon krejt e kundërta. Raportet me Zotin, Zoti fal shumë. Ndërsa në raportet me njerëzit, falja është lënë në duart e njerëzve. Që do të thotë, nëse njeriu në një moment caktuar me Zotin nuk është korrekt, qoftë në urdhëresat apo qoftë në ndalesat, Zoti ka shumë premisa dhe shumë shanse dhe shumë mundësi që njeriu ta falë. Ndërsa nëse mungon korrektësia në raport me njerëzit, që mund të jenë korrektësi që kanë të bëjnë me raportet morale ose raporte ligjore me njerëzit. Këtu jeni dorë të njeriu. Ka të bësh me krijesë, se nuk është mëshirshme. Që shef gjërat shumë ngushta dhe ndoshta atë nuk ta falë dhe nuk ta bën halal. Dhe mëshirën e ka të kufizuar deri diku. Pastaj kufizuar dhe hakmarrjen e ka shumë të zhvilluar, ëh. Për këtë arsye, domethënë njeriu do të jetë shumë i kujdesshëm. Unë nuk them që të japim më shumë rëndësi njerëzve se sa Zotit, as nuk them të kundërtën, që të japim më shumë rëndësi Zotit se sa njerëzve, po themi që ajo që Zoti na ka mësuar neve është edhe korrektësia me njerëzit. Pra nuk ka, nëse ndodh ndonjëherë një ndarje e listimit, raportet me Zotin dhe raportet me njerëzit, faktikisht kjo është ndarje më shumë logjike se sa ndarje reale. Në Kur'an flitet shumë gjëra që kanë bën me njerëzit. Për shembull, të mbash fjalën, të mbash premtimin, mos të gënjesh, mos mashtrosh, të jesh i drejtë, kur të japësh dëshminë e drejtë ose dëshminë e saktë, mos të mbartësh fjalë lart e poshtë. Të gjitha këto faktikisht janë gjëra njerëzore, po Zoti i ka listuar tek kërkesat e tij. Pra, ne shpesh, për shembull, edhe ne kur artikulojmë themi të drejtat e Zotit dhe të drejtat e njerëzve. Faktikisht kjo lloj ndarje është ndarje, si më thon, lehtësuese dhe logjike. Po faktikisht në fe nuk ka ndarje të tillë. Ato janë të integruara dhe është një lloj një drejtë. Kështu lista e urdhëresave është, për shembull, falet namazi, të mbash fjalën, është për listës së urdhëresave. Lista e ndalesave, mos hash mishin e derrit, mos pish alkool, dhe për ndalesave është mos bësh tasheteme, mos përgojosh. Pra është pjesë e listës. Ndarja bëhet ndarja, si më thon, ndarje për të qenë më lehtë në artikulim apo në formulim, po faktikisht tek Zoti nuk ka ndarje. Për këtë arsye, domethënë, ndodhemi ndonjëherë përpara një paradokse shumë të çuditshëm. Një njeri i cili beson se Zoti ka kërkuar prej tij që të jetë shumë korrekt në jetë, në raportet me Zotin dhe në raportet me njerëzit, dhe e gjen për shembull që me Zotin është shumë mirë, ose le të themi mundohet të jetë shumë mirë, dhe në raport me njerëzit është shumë i lodhur, shumë i kputur.
Kjo tregon se ky njeri, domethënë, fen nuk e ka kuptuar në thelb. Ka një keq kuptim të Sepse mesazhit. në Kur'an thuhet, mos bëni dallim mes urdhrave të Zotit. O ju që keni besuar, merrni Islamin tërësisht. Pra ky njeri ka marrë nga Islami namazin, po ka lënë nga Islami dhe gjëra të tjera që janë pjesë e Islamit. Pra ky njeri nuk ka kuptuar thelbin e Islamit. Pra ky nuk është një besim i plot, nuk është një besim i drejtë. Nuk është një besim i plot, absolutisht. Ne shumë raste gjejmë profetin e Islam. Kush është muslimani më i mirë? Tha muslimani më i mirë është ai që janë të qetë njerëzit nga gjuha dhe dora e tij. Nuk tha muslimani i mirë është ai që falet e tij. Ndërkohë që ne e dimë se çfarë pozite ka falja në Islam dhe çfarë pozite ka agjërimi i Ramazanit në Islam. Po profeti alayhis salam deshti të thotë diçka tjetër. Deshti të thotë që nuk plotësohet feja e njeriu dhe besimi i tij derisa të jetë i mirë edhe me njerëzit. Pra Zoti ka kërkuar një gjë të tillë, pra nuk është thjesht etik, nuk është thjesht kulturë. Jo. Ndryshe nga mënyra se si perceptohet etika dhe edukata në kulturat në përgjithësi, në Islam, etika, edukata dhe sjellja është pjesë e adhurimit të Zotit. Pra kur ti je korrekt dhe i përmbash një etike dhe edukate të caktuar me njerëzit, ashtu siç ka mësuar Zoti i Madh, ti faktikisht i edukadhuru Zotin. Pra edukata në Islam, etika në Islam është adhurim ndaj Zotit xhel xhelaluhu. Për këtë arsye aty tregoj tha kush është më i miri në mendjen tonë shkon ai që ka dhënë më shumë para për fukarejt. Më i miri në mendjen tonë është ai për shembull që ka sponsorizuar për jetimet, ose ai që ka shkuar në haxh shpesh etj. Ai tha më i miri në mesin tuaj tek profeti pra alayhis salam, më i miri është ai i cili është më i sjellshëm dhe më i edukuari. Kështu që, domethënë, është çudi, domethënë, të gjesh shumë korrektësi në raportet me Zotin dhe të gjesh çedim ose të gjesh mangësi në raportet me njerëzit. Kjo tregon se ose e kundërta. Me njerëzit mundohet me qenë fiks, korrekt, mundësisht edhe 5 minuta përpara e gjitha, kupton? Edhe kur vjen koha e agjërimit ose e namazit ose e kontributit për një rast apo për një situatë caktuar që nuk i bëhet mbajtje. Kjo tregon se ky çdo gjë e ka ngrit me interesin. Dhe kjo nuk ka ndonjë problem sepse fundja fundit njeriu në këtë botë duhet të bëjë një jetë sa më normale dhe një jetë kaq korrekte faktikisht ta bën jetën shumë të mirë. Sepse nami i mirë, fjala e mirë, njerëzit përmendin për mirë, besueshmëria e gjitha, nuk ka problem. Domethënë edhe kjo është mirë, edhe fetarisht, po kjo nuk do të thotë që ne të neglizhojmë atë që të mos ndalet këtu korrektësia. Mos ndalet këtu domethënë, sepse duhet të kuptojmë konceptin e interesit. Interesi me njerëz është një interes i kufizuar në jetën e kësaj bote. Ndërsa me Zotin ne thojza, Zot na fal domethënë, interesin e kemi më të madh. Pse? Sepse jeta nuk mbaron me kaq. Domethënë jeta nuk mbaron me kaq. Jeta e kësaj bote në raport me përjetësinë, infinitin e të jetuarit, është si një pikë në një drejtës pafund. Kështu që njeriu, domethënë, si më thënë, duhet të bëhet llogarit për botën. Të edhe sinqert po dhe i zgjuar. Sepse ai interesi është për interes sublim, është interes për te anës materiale. Interesi i vërtet dua të them unë, është interesi ti kesh punë të mirë me Zotin, sepse në fund fare mund të marrësh gjithçka në këtë botë, mund të gëzosh gjithçka në këtë botë, por do të vijë një moment që do ta lesh, do të mbesi këtu domethënë. Dhe do të vazhdosh për matan, për botën tjetër, dhe asgjë nga arritjet të kësaj bote nuk ta marrësh me vete, vetëm se korrektësinë tënde me Zotin e Madh. Pra, nëse njeriu, domethënë, arrin që të bëjë një tip ekuilibrimi, një tip baraspeshimi, unë mendoj se atëherë do të jetë shumë i mirë edhe tek njerëzit, edhe tek Zoti, edhe faktikisht ky është besimtari i vërtet, ai që mundohet me qenë korrekt, ai që mundohet me qenë edhe me Zotin preciz dhe korrekt, ashtu siç ka kërkuar Zoti. Po të shohësh kërkesat e Zotit ndaj njeriu nuk janë kërkesa të lëna të lira, janë shumë kërkesa precize. Namazi ka një kohë fikse, numri i rekateve ka një kohë fikse, Ramazani ka një kohë fikse, koha e syfyrit, pa çdo gjë që na ka sjellë Zoti është shumë korrekte. Dhe pikërisht për këtë aspekt, për pjesën e adhurimeve, ne jemi një shoqëri e cila kemi kaluar një periudhë tranzitore dhe kemi një rivetëdijësimi të besimit tonë. Shumë për nesh kanë qenë besimtarë në traditë, por ndoshta jo të vetëdijësuar në besimin e tyre. Dhe shumë për nesh janë udhëzuar ndoshta së fundi. Dhe dikush ka pas një jetë të çrregullt, edhe në raportet me njerëzit. A është po themi besimi dhe adhurimet islame një mekanizëm i cili na strukturon dhe jetën. Pra dikush që është njohur me rregullat e namazit, me rregullat e agjërimit, leximit të Kuranit. A është nëpërmjet namazit? A është kjo një mundësi e mirë që jo vetëm raporti i tij me Zotin të rregullohet dhe të jetë më korrekt, po a është kjo si thua një ndihmë edhe për raportin e tij në familje dhe besoj ju
njihni raste të njerëz që janë uzuar dhe kanë ndryshuar orarët në shtëpi, orarët në punë. Si është puna? Sado që ne flasim për brezin tonë, sado që ne të kemi qenë larg fesë dhe besimit, nuk kemi qenë si sahabët para Islamit. Të është i brez tjetër, i brez i artë, i brez... Jo, para Islamit po them. Para Islamit, para se ata... Pra, sado që ne të kemi qenë shturur, sado që ne mos të kemi njohë Zotë, pejgambere, ku dëgjohen e tjerë gjitha me radhë, ne, si brez, si shoqëri, nuk kemi qenë më të këqij. Pra ignoranca jonë, nuk ka qenë aq e keqe sa ignoranca. Atë çfarë ka ndodhur që sahabët, mos u bën musliman, ndryshuan tërësisht, ndryshoi jeta e tyre dhe sahabët, njëri prej tyre ka vorrin në Stamboll, njëri prej tyre ka vorrin në Kin, një tjetër ka vorrin në Afrikë dhe një tjetër në Indi. Ç'ndodhi me këta njerëz? Ata, dallimi mes nesh dhe atyre është se ata e kuptuan mirë fenë dhe thelbin dhe mesazhin e fesë. E mbartën, e jetësuan dhe ditën ta përçojnë. Ndërsa ne e kemi marrë fenë, kemi qenë më mirë se sahabët, pa xhahilijeti ynë është më mirë se sa xhahilijeti i sahabëve, sepse në fund fare në mesin tonë nuk ka pas njerëz që groposin fëmijë të gjallë. Në mesin tonë nuk ka pas njerëz që trashëgonte në nusën e babait. S'ka pas, nuk kanë qenë gjëra të tilla. Pa ka qenë ekstrem. Ndërkohë që Islami i çoi, i ngriti, i lartësoi dhe bën çuditëra në botë, mrekulli bën. Edhe ne e morëm Islamin, mirë po ne domethënë është ai problemi i kuptuarit mirë të fesë. Pra, një besimtar i mirë dhe i vërtet nuk ka sens dhe kuptim. Për shembull, le të japim një shembull ekstrem. Një besimtar është duke u falë në xhami për Ramazan. Dhe është duke qarë bashkë me imamin dhe me xhamatin për lutjet që po bëhen për gjërimin përpara Zotit e tjerë tjerë. Ndërkohë që ky me makinën e tij ka bllokuar 7 makina tek një rrugicë atje. Ka ku të qëndrojë kjo? Kjo nuk ka ku të qëndrojë. Ky njeri që po derdh lot në xhami, ndërkohë që ka 7 veta që e presin atje, s'ka sens. Nuk ka kuptim. Ka një adhurim i pa efektshëm në raportet e njerëzore. Problemi është ka i problem në kuptimin e fesë. Se është e pamundur të jetë një fe kaq e mirë që e bën njeriu që të lotohet përpara Zotit për gjunahet e tij dhe ta çojë njeriu në këtë ekstremin tjetër. Domethënë ka një lloj mospërputhje, ka një lloj është një shkallë, si më thon ingranazhi është kaput një dhëmbës aty dhe nuk po funksionon diçka mirë, jep atë zhurmën. Nuk po lëviz të gjithë qenien. Nuk po lëviz gjithë qenien. Ky është problemi, domethënë. Ata e kuptuan mirë, e kuptuan mesazhin, e kuptuan që Islam do thotë ti je korrekt me Zotin dhe korrekt me njerëzit dhe nuk ka ndodhur që të kesh situata dhe paraqitje të tilla në jetën e tyre. Ndërkohë që sot çodojmë, gjejmë situata të tilla të cilat janë shumë pak kënaqshme. I gjen ndonjëherë muslimanët, për shembull, të themi, sepse është mirë që t'i themi gjërat, edhe pse ndonjëherë duken pak se nuk tingëllojnë shumë pozitive. Nuk tingëllojnë mirë. I gjen duke diskutuar për çështjen e Kudsit sot. Çdo tavolinë, Kudsi çfarë do bëhet, na shitën, na bën etj. Shko shif shapkat ose kputucët nëpër xhamia. Si i lejnë? Pra një njeri që s'ka mësuar akoma se si të vendosi shapkat apo kputucët në raft. Prej këtij pritet të shirojë Kudsit, apo të merret me Kudsin, apo me çështjet e Islamit dhe të muslimanëve. Pra është çështje, domethënë është çështje e kuptimit të fesë në thelb. Nëse njëri e kupton fen në thelb, e kupton që një musliman i mirë do të jetë shembull kudo. Dhe etika, sjellja e mirë, ti je i fjalës, ti je korrekt në premtim, ti je korrekt në orar, mos të hysh tjetrit në hak, është e qëndësishme në nuk është diçka dytësore që nuk është diçka që ti e rëndësishme të falësh se këto të tjerë s'ka problem. Jo më zotni, jo. E rëndësishme të falësh dhe këto të tjerë kanë shumë problem. Jo s'kan problem. Kjo, domethënë, shihet pra edhe në rrafshin, le të themi, horizontal, edhe në rrafshin vertikal. Pra, në rrafshin horizontal në raportet tona me Zotin, në rrafshin vertikal në raportet tona me njerëzit. Është një person i tillë, mendohet se mund të vazhdoj si thua i gjatë, kështu që me Zotin ta adhuroj dhe me njerëzit kështu, apo kjo ndoshta është e përkohshme, si thua një adhurim i përkohshëm që ky do shkoj deri diku kështu, por nëse nuk e rregullon dhe punët me krijesat. Jo, unë mendoj se edhe namazi, argjërimi ti do ketë probleme se ndoshta këto të dyja nuk bashkëtojnë për kohë të gjatë. Unë mendoj të them këtë që një njeri i cili do të jetë
në adhurimin e Zotit në këtë mënyrë, unë besoj që adhurimi i Zotit do ta çojë këtë njeri, do të ta çeli syt. Sepse Allahu ka thënë në Kur'an, për shembull, le të themi, një nga rastet, po Zoti i Madh inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi i vërtet do ta ndalojë njeriu nga çdo gjë që është e fllihur dhe e shëmtuar. Pra do të vijë momenti, ndoshta këtë Ramazan ai nuk e ka situatën, po në Ramazanin tjetër ai do të ketë një lloj ndërgjegjësimi, sepse e qara e tij në namaz nuk është treguesi gjithçkaje, sepse e qara mund të jetë dhe emocionale, lotët e tij mund të jenë dhe momental, po nuk është treguesi thellësisë së besimit të tij, sepse loti mund të jetë thashë edhe emocional. Orë njeriu në një moment preket, por nuk do është treguesi thellësisë besimit të tij. Dhe unë mendoj se thellësia në besim, zhytja në besim e bën njeriu më të ndërgjegjshëm, e bën njeriu më reflektues, e bën njeriu, domethënë, i sheh gjërat shumë më mirë se sa që shohin njerëzit e tjerë. Dhe unë mendoj që një adhurim i mirë do të shkojë, do ta orientojë njeriu, domethënë do të rrisi njeriu në ndjeshmërinë dhe do të rrisi njeriu të ndërgjegjen e si pasojë, unë mendoj të kundërtën. Pra, do të vijë një kohë që adhurimi i tij do ta bëjë që të vitë turp, do ta bëjë që të skuqet, do ta bëjë që të jetë shumë i kujdesshëm, ndjesia pranë Zotit e vazhdueshme do ta bëjë që të zgjohen atij disa shqisa të fjetura, që ta bëjë shumë më të kujdesshëm, qoftë në raportet e tij me prindërit, qoftë në raportet e tij me bashkëshorten, qoftë në raportet e tij me njerëzit e pallatit, njerëzit e lagjës apo fshatit ku jeton, në raportet e punës. Unë mendoj se pra i tillë është adhurimi, adhurimi sinqert i jep efekte. E kemi si provë, na ka ndodhur për shembull që njerëz që kanë qenë shumë shumë harakat, shumë le të themi të hallakatur, shumë rrëmujnë jetën e tyre. Kur kanë filluar namazin, ka filluar dhe jeta e tyre të marrë renditje. Dhe kjo është e vërtetë. Unë i përmend ato dy raste si raste që thjesht për të ilustruar, por nuk është ajo më shumë që ndodh. Ama ka raste të tilla. Më shumë ti që ndodh është e kundërta, që do të thotë, një njeri mund të jetë shumë i shturur, shumë i hallakatur, mund të ketë shumë situata të pakëndshme në jetën e tij. Në momentin që fillon të falet, është ajo që thatë ju, bëhet më i kujdesshëm ndaj familjes, vjen më herët në shtëpi, tregohet shumë më i kujdesshëm në mënyrën se si shprehet me njerëzit, dhe kjo është pamja e përgjithshme. Pra në përgjithësi, adhurimi dhe përkushtimi ndaj Zotit e ndërgjegjëson njeriu për të qenë, sepse helbete një herë, ky do të dëgjojë diçka që flet për këtë gjë dhe do ta marrë. Domethënë është shumë më afër përmirësimit se sa dikush tjetër i cili nuk e ka këtë gjë. Ndërkohë shpesh ankohemi për mungesën e bereqetit në jetë, punët tona nuk kanë shumë sukses, nuk kemi shumë produktivitet. A mendon se korrektësia, të qenërit korrekt, është një prej shkaqeve të bereqetit në punët tona, pra Zoti i jep bereqet dikujt i cili në atë pak punë që bën është korrekt dhe është, po themi, me amanet nëse mund të themi kështu. Bereqeti ka kuptimin e bekimit, pra bekim, domethënë njeriu mund bëj diçka dhe është e bekuar kjo gjë, edhe mund bëj diçka dhe ajo është e pa bekuar. Kur është e bekuar, ka brenda lumturinë dhe kënaqësinë. Kur është e pa bekuar, ka sasinë, mund të ketë dhe cilësinë, por nuk ka kënaqësinë dhe lumturinë. Për këtë arsye bereqet përdoret shumë në terminologjinë e hoxhallarëve, po faktikisht në gjuhën shqipe nuk kupton grurin dhe misrin. Kështu që bekimi nga Zoti është atëherë kur njeriu është korrekt në jetë. Sepse, domethënë, marrësia e Zotit vjen atëherë kur njeriu është korrekt. Pse? Nuk mund barazohet tek Zoti njeriu i cili se ti je korrekt, tani pyetje, po ta bëj një pyetje. Është gjë e lehtë apo është gjë e vështirë? Është pas të kohësh më e vështirë, se mos shoqërinë tonë. Është e vështirë shumë. Domethënë, njeriu që të jetë korrekt do thotë se duhet bëj disa lëvizje kundër natyrës, sepse natyra e njerit kush është? Natyra e njerit ose është të ngutet në ekstrem, e mos të ketë fare atë moralin e qetësisë, ose neglizhojë në ekstrem edhe mos të jetë korrekt, dy ekstremet. Që njeriu mos ngutet, ka nevojë për forcë dhe energji shumë të madhe që ta mbajë qetë. Po që njeriu mos neglizhojë, po të jetë korrekt, ka nevojë për forcë dhe energji që të shkojë deri këtu. Për këtë arsye nuk mund të shoh Zoti dy njerëz njësoj, një që është korrekt dhe mundohet me qenë korrekt,
Dhe ky vuan, më thonjza, pra ky ka një lloj Ka sabri, përpjekjen e ka tij, një ka lloj përpjekje. angazhimin e tij. Nuk mund të jetë njësoj ky si ky tjetër i cili çdo gjë e merr me rahatlik. Nuk mund të jetë njësoj. Se Zoti është i drejtë. Për këtë Zoti është i drejtë, për këtë arsye, njëri korrekt ka shumë bekim nga Zoti në jetë. Edhe në jetën e përditshme, domethënë, në jetën e përditshme, njerëzit që u ecën më mbar kush janë? Njerëzit janë korrekt. Besueshmëria, siguria, domethënë ju jepet mundësia për gjithçka sepse njerëzit janë të qetë tek përgjegjësia ose detyra që i dorëzohet këtyre njerëzve. Nëse do të vinë ty dy njerëz dhe sjell një CV dhe ti në bazë të ulumtimit zbulon se njëri është shumë korrekt dhe tjetri është shumë neglizhent, kë do të marrësh në punë? Sigurisht do të marrë atë që është korrekt. Pra, ka bekim prej Zotit, ka mbarësi dhe Zoti ta bën jetën mbar. Pse? Uratat e njerëzve, kënaqësitë që ti u dhuron njerëzve, kthehen në bekime për ty. Sepse ti në momentin që je korrekt, pronari, shefi, domethënë njerëzit në përgjithësi lëshojnë urata, pra kënaqen. I lloj duaje për ty. Po, edhe kjo lloj kënaqësie Zoti ty ta përkthen në marrësi, në jetën tënde, në shëndetin tënd, në familjen tënde, në fëmijët e tu. Kështu që ka të bëjë shumë, domethënë, ka të bëjë shumë me mbarësinë, ka të bëjë shumë me bekimin, ka të bëjë shumë me një lloj qetësie, edhe ti vet. Pra edhe njëri që është vet korrekt. Në jetë ai është shumë më i mirë. Pra edhe nëse gjëra nuk shkojnë mirë, ai të paktën është i qetë brenda vetes tij. Jo, po është ndjeshmëria e tij është shumë e lartë, është shumë e mirë, sa njëri tjetër i cili është se din ku lidhet edhe nuk e din ku mlidhet. Domethënë, jeta e tij është shumë e hallakatur, ai nuk i shkojnë gjërat mirë, ai me veten e vet nuk është mirë. Ndërsa ky është me veten e vet shumë mirë. Pse se i ka gjërat e ndara, i ka gjërat e renditura. Pra është njësoj se kur të vish në një shtëpi që është rrëmuj, si ndjesh, dhe të vish në një shtëpi ku çdo gjë është në vendin e vet si ndjesh. Edhe njeriu që është korrekt, çdo gjë është e renditur tek brendësia e tij, tek vetvetja e tij. Dhe njëri që nuk është korrekt, çdo gjë e ka rrëmuj. Për këtë arsye mund të jetë një ambient shumë i madh, po është rrëmuj duket sikur s'ka vend. Kjo është mungesa e bekimit ose e bereqetit, siç e theti. Nëse mund të jetë një vend shumë i vogël, por kur çdo gjë ka zënë vendin e vet, ka hapësirë dhe duket se është shumë i gjerë. Ky është bereqeti ose bekimi që Zoti i Madh jep kur njeriu është korrekt dhe çdo gjë është e renditur dhe kur njeriu nuk është korrekt. Pra duket sikur korrektësia është thjesht një fjalë e mbajtur apo një orar, disa minuta, disa më pak, por ka efekte. Kjo faktikisht është shumë pak nga koncepti i korrektësisë. Qartë, më thash për dëshmërim, po ama ka efekte të mëdha në bekimin e punëve, në rrjedhën e shumë gjërave. Ose le të bëjmë një shkputje të shkurtër dhe vijojmë përsëri bisedën pas pak, por miq rikthehemi në pjesën e dytë pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë miq për të folur dhe për të vazhduar më saktë bisedën rreth korrektësisë, efektet që ka ajo në raportet tona me Zotin, porse dhe në raportet e punëve tona, e bekimeve në punët tona. Hoxh, korrektësia, mungesa e korrektësisë më saktë, a është një lloj gënjeshtre? Domethënë, a konsiderohet kjo dhe a ka gjykimin e një lloj gënjeshtre nëse me të tjerët, po themi, jemi të vetëdijshëm që ndoshta s'do i përmbahemi. Për shembull, shpesh gjejmë shprehjen që do të takohemi inshallah dhe shpesh edhe pse kjo është inshallah që një lloj lutje që Zoti të na ndihmojë në këtë punë, shpesh ka krijuar si thua një konotacion negativ ndaj shpresës së tjetër. Kur thot inshallah, fillojnë dyshimet e para. Pra si një shenjë që po tha inshallah, puna nuk është dashje mirë, ndërkohë duhet të jetë e kundërta. Dhe shpesh njerëzit e thon këtë edhe duke qenë vetëdijshëm se nuk do i përmbahen asaj. A mund të themi se kjo është një lloj gënjeshtre në formën e vet? Nëse të flasim për konceptin e korrektësisë, po futet, sepse është premtim i pambajtur, ose është, domethënë, qysh në fillim, domethënë, situata ka nisë e dyshim, domethënë. Okej, njeriu për çdo gjë do të thotë inshallah, me shpresë Zotit, me kismet Zotit. Po varet se si e thot. A e thot për ta mbajtur situatën varur, apo e thot me kuptimin e sigurisë? Pas nuk thot jo, nuk bëhet kjo punë. Pse nuk do t'i prish, ndoshta muhabetet nuk do të prish marrëdhënien, po përdor në kuptimin e lënies lirë është problematike. Nëse bëhet në kuptimin e sigurisë, po do të jemi inshallah, tani inshallah se mund të vdesim, mund ta ndodhi diçka, okay, s'ka asnjë problemi deri këtu. Ama nëse ti thua inshallah dhe ti në jetën tënde të keqe s'ke për ta bër, po që nesër pas për ta po unë thash inshallah se
Tani njerëz jemi, domethënë ka të bëjë shumë me njetin e njeriu, domethënë. Kështu që është problematike si situatë faktikisht edhe duhet të qenë shumë kujdesshëm kur e përmendim inshallah. Inshallah kur themi domethënë do të jemi shumë korrekt. Pse? Se jep atë le të themi kuptimin negativ të fjalës inshallah. Pra jemi bërë me frikë kur dëgjojmë dikë, kur lëmë një takim ose kur marrim ndonjë premtim dhe na thuhet inshallah. Kur na thuhet inshallah domethënë rri me zemër të ngrirë i thon kësaj. Pse? Sepse është keq përdorur. Ajo është për bekim, është një fjalë bekuese. Është lloj duaje, si një lloj mbështetje tek Zoti që puna të realizohet. Me Zotit me kismet, domethënë po inshallah me shpresë Zotit, me kismet Zotit do ta realizojmë, do ta mbyllim. Edhe kjo fjalë justifikon mos realizimin kur njeriu është del situata jashtë kontrollit dhe mundësive të tij. Jashtë mundësive. Dhe në momentin që njeriu, domethënë, nuk e bën diçka, ndërkohë që është nën kontrollin dhe mundësinë e tij, kjo është lojë me fjalën inshallah. Kjo është lojë me fjalën inshallah dhe nuk duhet të jetë në etikën e muslimanit. Do të jemi të kujdesshëm sepse po përmendim emrin e Zotit në një farë mënyrë për të justifikuar mangësitë tona. Ndërkohë, ajo që ndihet shpesh dhe ka ankesa të vazhdueshme është raporti i punëdhënësve me punëmarrësit apo edhe anasjelltas. Është korrektësia në raportet e punës një lloj, po themi, një lloj amaneti me cilin ne duhet i përmbahemi. Po, nëse të flasim për korrektësinë, domethënë në raport shumë më të ngushtë, unë mendoj se kjo është një pjesë që duhet trajtuar me patjetër. Sepse njerëzit janë të prirur gjithmonë të kërkojnë nga tjetri atë anën perfekte, korrektësinë maksimum e tjera, ndërkohë që ai vetë nuk është i tillë. Si puna e rastit që ju përmendët, punëdhënësi ose punëmarrësi. Punëdhënësi kur bëhet kontrata, kur bëhet marrëveshja, qoftë e shkruar, qoftë me fjalë, qoftë e deklaruar apo jo, mundohet që atë që e ka thënë ta kërkojë për tjetrit maksimalisht 100%. Ndërkohë që ai vetë në raport me atë që është premtuar në kontratë ose me atë që ka qenë detyrimi i tij, kur themi detyrimet e palëve, pala e parë obligohet dhe pala e dytë obligohet ose ka për detyrë ose ka për detyrë. Ai ke tjetri kërkon gjithë listimin të jetë maksimalisht i realizuar, ndërsa ai vetë, a është ai korrekt në atë që ka premtuar, në atë që ka thënë, le të themi siguracionet, le të themi për shembull kushtet, le të themi motivimet, le të themi për shembull oraret shtesë etj. A është ai korrekt në datën e pagesës e gjitha me radhë? Gjitha këto janë pjesë e tij. Nëse ai kërkon për punëtorit orarin, kërkon për punëtorit cilësinë, kërkon për punëtorit, edhe e kundërta. Nëse punëtori ose punëmarrësi kërkon prej punëdhënësit të jetë korrekt në rrogë, të jetë korrekt. Shpesh tek tjetri duket më e hidhur, më e rënd, sa shumë po gabon kë. Ai kërkon prej tij të jetë data fikse, kërkon prej tij honoraret, kërkon prej tij oraret shtesë, kërkon prej tij të jetë rregull të pagesë. Okej, shumë mirë, ti vetë si je me orarin, ti vetë si je me cilësinë, ti vetë si je me sasinë. Domethënë se çfarë ndodh për shembull, nuk mjafton që ti, domethënë, okej, orari është një pjesë e problemit. Të shkosh në orar dhe të ikësh në orar. Unë kam thënë dhe herë tjetër, nuk është haram vetëm mishi i derrit. Edhe ai 5 minutë që vjen me vonesë nga orari dhe ti merr rrogë për atë 5 minutë, është njësoj si kur më hëngur mish derrit. Nëse ti largohesh nga puna një gjysmë ore përpara, është njësoj si kur më hëngur mish derrit. Haram është edhe kjo. Nëse ti kërkon për punëtorit të ri një gjysmë ore më shumë se sa orari dhe nuk i jep rrogë për atë gjysmë orë shtesë, ti faktikisht është njësoj si kur pas pi raki. Pse duhet ta kuptojmë ne haramin vetëm ke rakia ose tek alkooli, ndërkohë që haram është edhe kjo tjetra. Dhe kjo ka të bëjë me marrëdhënie ndërnjërzore, pastaj që edhe cilësia, okej, ai mund të jetë shumë korrekt në orar, mirë, po nuk është në cilësinë e duhur. Sepse varet se si punon. Ai kur të morin punë, të mori sepse ti i premtove dhe cilësi, ndërkohë që ti nuk po i rrin asaj cilësie. Domethënë ti premtove për shembull le të themi gjallëri, vitalitet, i premtove risi, rritje të punës, ndërkohë që ti domethënë erdhe edhe po e mban situatën aty ku e ke gjetur. Kjo quhet tradhti, kjo quhet pabesi, kjo quhet mungesë korrektësie. Kështu që domethënë në përgjithësi në kontratat dhe marrëveshjet janë disa llojesh, kontratat dhe marrëveshjet të cilat janë obligative, të cilat janë detyruese. Ka kontratat dhe marrëveshjet të cilat janë kontratat dhe marrëveshje morale. Ka kontratat dhe marrëveshje të cilat kuptohen pa u thënë dhe pa u shkruar. Pra janë disa gjëra që nuk thuhen dhe nuk shkruhen. Po kjo nuk do të thotë që njëra prej palëve, domethënë, tani kërkoj diçka që domethënë
nuk është normale, po edhe që të lej diçka që është normale, edhe pse nuk është përmend, sepse janë shumë gjëra, për shembull, që janë të vetë kuptueshme. Kur bëhet një kontratë, kur bëhet marrëveshje, nuk cilësohet aty çdo detaj. Sepse janë disa gjëra, për shembull, asnjëherë nëpër kontratë nuk shkruhet orari i punës. Sepse logjika dihet. Tani ti nuk mund të thosh gjë se unë jam në rregull se aty nuk është shkruar orari 7-3 apo 8-4. Shton 8 orësh. Në momentin që është në 8 orësh, nuk është kushtet e cilësuar ora nga ku fillon dhe ku mbaron. Mund të jetë turn, e shkruar aty turn, fjala turn nuk kupton 8 orëshin, ose nuk kupton 7 orëshin si të jetë kuptimi, apo mund të kuptojë 12 orëshin, varet ose 10 orëshin. E rëndësishme, domethënë, ka disa gjëra që edhe nuk thuhen nëpër kontrata, por ka edhe disa gjëra që janë traditë dhe zakon, që nuk ka nevojë fare të përmenden sepse dihet në Shqipëri funksionon në këtë mënyrë, le të themi në Amerikë funksionon në një mënyrë tjetër, koncepti i ditës, koncepti i natës, pra janë disa gjëra që domethënë nuk është korrektësia thjesht i përmbahemi çfarë shkruhet. Edhe janë disa gjëra të tjera të cilat nuk shkruhen, pa janë morale. Korektësia pra do të jetë diçka e brendësuar e cila reflektohet vetvetiu, pavarësisht rregullit atë pa apo fjalëve apo llojeve të fjalëve. Kështu duhet të funksionojë faktikisht. Pavarësisht se unë e them, domethënë, ju e thatë edhe pak në fillim të emisionit. Ne si popull në përgjithësi nuk është se e kemi këtë kulturë të theksuar. Ndoshta sistemi, po edhe t'ia vesh sistemit gjithçka nuk është e drejtë. Unë mendoj se korrektësia në kohën e sistemit, në kohën e diktaturës, ka qenë korrektësia, ka qenë princip, mirë po nuk ka qenë, si më thënë, e brendësuar, nuk ka qenë diçka e brendshme, nga dëshira, po ishte nga frika, kundicione të tjera. Kjo tregon se korrektësia po nuk qe kulturë dhe po nuk qe me një nxitje dhe indikacion fetar, nuk qëndron për shkak të imponimeve. Do jetë e përkohshme. O duhet të jetë kulturë, siç ndodh në shumë vende perëndimore evropiane, që është kulturë. Pra nuk e njeh konceptin e vonesës nga orari apo e firmosjes së një ore që nuk ka ardhur në punë. Nuk e njeh, nuk ekziston një koncept i tillë. Është kulturë, ose duhet të jetë shumë fetare situata, pra që të ketë një fet fort njeriu që feja e tij nuk e lejon. Ta ndjejmë mbikëqyrjen e Zotit pavarësisht a e shef kamera apo a çekoi hyrjen apo dalin nga. Ndërkohë, hoç dihet tashmë se korrektësia ka dobitë e veta, ju shpjeguat po themi se si e rëndësishme është. Ndoshta a ka ardhur koha hoç që ti kthehemi Zotit edhe në këtë aspekt. Domethënë, ju e shpjeguat rëndësinë. A ka ardhur koha që ti lutemi Zotit që na lehtësoj korrektësinë. Domethënë, a duhet të jetë edhe pjesë e lutjeve tona. Dikush kështu e ka tipin i çrregut. Domethënë, asnjë nuk është përmbajt orareve. Ndoshta duhet i kthehemi Zotit dhe me lutje që na lehtësoj disi. Unë mendoj që si më thon, forca më e madhe, fuqia më e madhe që mund të na japë energji dhe forcë neve që të jemi shumë korrekt në këtë pjesë, të jemi shumë të përmbajtur, sepse është çështje vetë përmbajtje, është Zoti i gjithësisë. Pra, unë mendoj se kjo ka të bëjë shumë me sabrin, me vetë përmbajtjen, një forcë dhe një energji e brendshme që e kufizon njeriu nga shturja, nga hallakatja, nga neglizhenca. Dhe burimi më i mirë për të marrë këtë fuqi dhe energji është Zoti i gjithësisë, pra me lutje dhe me dua Zotit, edhe Allahu e lehtëson shumë. Zoti shpëlbofsh. Amin. Amin edhe ti. Zoti shpëlbofsh. Dërë miq, këto ishin minutat e emisionit sot, folëm për koreksinë. Hoxha shpjegoi rëndësinë e saj dhe peshin që ka për ne si besimtar, së pari, por edhe për bekimin e punëve tona. Mirë, po së fundmi dolëm tek ajo që duhet i kthehemi Zotit dhe në këtë pikë. I lutemi Zotit për shumë gjëra, i lutemi për shumë bekime në punën tona, por se duhet i lutemi për një përmirësim duke qenë pjesë e përmirësimit ton edhe korektësia, raporti që kemi me njerëzit dhe jo vetëm raporti që kemi me adhurimet tona. Gjithashtu Hoxha shpjegoi se një raport i sinqert me Zotin, një raport korrekt dhe i sinqert me Zotin do të na përmirësojë vazhdimisht. Ndoshta nuk do të jetë një përmirësim brenda ditës, por se do të jetë një përmirësim gradual. Kështu që dikë që e shohim se i është afruar Zotit, shpresojmë për ti se do të jetë i afruar dhe korrekt dhe me njerëzit. Zoti shpëlboftë që na ndoqët, mirë takofshim, selam aleikum.